Është s'du mu boj te për po jenë provu këto farë modelet qeverisët partive dhe unë me shumë... Kjetë në ato të dhanat, cilat në qesë njëve sekretarët e Prizrenit? Sepse unë jem kontaktet për shdo ditëshme me qytetarët, projekti im aktualisht kam rrinë në duart e 66.000 qytetarëve të komunës Prizrenit dhe besoj se atmosfera cila është duke u krijuar dhe oferta cila duke jem duke prezentuar, do më thonë, në tri format që i kum zgjedhur një fushat, po këma ndryshe nga gjitha fushatat që kum bon nga pas lufta, unë e besoj se, do më thonë, rezultatit do të shijet në ora 20 me datën 7 tetor. Me të parën apo me balotazh? Jo, me balotazh, e di edhe kush do tjetë me mu më balotazh, por nuk po du me... Të regonë atash kush? Ja, ja, ja. Këtu s'le treguat, se pa ku të regonë edhe anën tjetër. Po që unë i kom do sarkazma politike, po jo rasisht njërin për kolegëve e kom caktu edhe drejtor për ekonomi edhe financa. Pra në balotazh me PD-n. Po thoni. Zëdicioni? Po më duhet i bajt dy reagime, në atë që... Sigurisht njëra do tjetë që do tjenë ju kryetari ju zëri... Në atë që elaboroj zoti Haskuka...